Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualitetit. Do të ndajmë së bashku disa aktualitete politike në vend. Me mua në një lidhje Skype Jani Nano, sekretari i përgjithshëm i lëvizjes së re. Përshëndetje zoti Nano, kënaqësi që të kam në studio nëpërmjet Skype-it. Përshëndetje, ju falenderoj edhe uroj që të shpresoj sa më mbar, por mua është një provojë e parë në Skype, në të drejtën. Atëherë le të shpresojmë që të jetë një augur i mirë. Ju i keni ndjekur sigurisht zhvillimet politike, shumë debate ka pasur reforma zgjedhore, e cila është kundërshtuar, le të themi, nga grupi i disa vetave që janë edhe pjesë e opozitës. Bëhet fjalë për listat që do të mbeten të mbyllura, edhe pse i lihet një hapësirë pra mundësisë për të qenë të hapura. Si e keni parë të gjithë të zhvillimin? Jeni dhe ju një parti e re, le të themi? Jo ta ma mere, sepse kemi përvojën tonë, por okay, sigurisht që jemi nga partit që prej kemi nga kjo deforma zgjedhore, sepse reform nuk mund të quhet. Okay, por ne faktikisht nuk ishte as pak surpriz, pasi e kemi përsëritur prej vitesh tashmë që gjithë kjo është një loj. E cila një loj e të mdhenjve, do një thoni? Urdo? Është një loj e të mdhenjve, do një thoni? Po pikërisht, është një loj që bëhet gjithmonë nga partit e quajtura sistem, pra nga to parti që prej 30 ca vitesh udhëheqin, po e quajmë kështu, vijën politike, apo rrugën se si funksionon politika në Shqipëri, dhe kemi thënë ka hera që kjo loj do zvarite deri në limitet e saj dhe në fund do bën ato arnimet, sa për të thënë që diçka u bën. Kështu që në rastin tonë nuk është se na jem pa përgatitur, na vjen keq për këto subjektet që papritur e kuptuan që nuk do ndodhi asgjë, por është politika shqiptare e tillë që nuk premton ndryshime. Si do të shkojë situata me koalicionet? Si i shihni? Do të grupohen të vegjëlit? Po, më falë, çfarë kuptimi do të kishte, se kur themi do të grupohen të vegjëlit, tani më bëj qartë që zgjedhjet e 2025-ës do të dirigjohen nga dy të fortët, nga ta të cilët bën marveshjen, dhe kështu si që shikoj unë, të paktën në këndvështrimin tim, ata kanë lënë vetëm dy hapsira. Ose jeme me një prej tyre, në një formë apo në një tjetër, ose tenton të garoshi vetëm. Që do të thotë je jashtë? Do më thonë, një për llogaritje numerike, çfarë ndryshimi do të bënte. Ndërkohë është hapur rruga votës emigrantëve të diasporës, e kemi diskutuar së bashku edhe në studio. Si e sheh këtë hap? Po, është hapur rruga? Presim ta shohim ende. Sigurisht që parullat janë të mëdha, por nëse shikojmë aty në ato nën pikat apo në nën kuptimet, po unë personalisht nuk besoj se është hapur rruga. Pra për të hapur rruga do duhej, në perceptimin tim, që ose të bëhe një debati madhë, kush do duhet të ishte rruga e duhur, pra si do siguroj kjo vot, që do të ose do i jepe të gjithë dhe në forma mëse demokratike, ose do të qëndron të embyllur. Kur thuet që është hapur rruga, por ata do duhet të ndjekin një sër procedurës, atëherë më falni, por unë nuk besoj se do ndodhi diçka. Mjaft të sjellim këtu në vëmendje që një nga ato të paktën që unë di, nga procedurat janë që ti do duhet të regjistrohesh, pra si emigrant, dhe automatikisht të shkëputet emri jot nga listat këtu në Shqipëri. Po çfarë do të thotë kjo? Pra nëse unë jam emigrant dhe regjistrohem për të votuar, por në momentin e votimit më lindë dëshira të shkojnë Shqipëri, ose më lindë nevoja. Atëherë nuk do duhet të votoj, apo do duhet të votoj, ku e di unë, nga interneti, apo... Nuk është i qartë procesi, thoni ju, dhe sa transparent do tjetë? Po pikërisht dhe jo vetëm transparent. Shiko, ne e thamë edhe herën e kaluar, kur ishim bashkë në studio, që të paktën unë e përmënda, që vëmëndja
e emigrantëve, me thënë të drejtën, nuk është kaq e madhe. Pra zhurma që është bërë në media është e madhe, por vëmendja e tyre për të drejtën e votës mua nuk më rezulton kaq e madhe. Dhe mbesoni që kam qenë në shumë vende, minimalisht në Greqi, në Itali, në shumë zona të Greqisë dhe Italisë, gjithashtu si lëvizje e re ne kemi pasur kontakte tona dhe takime në Angli, në Amerikë, në Gjermani, e kështu me radhë, dhe kur erdhi puna për të bërë lëvizje konkrete, sepse ne jemi e vetmja forcë që kemi bërë forcë, nëse mund të thotë forcë, pra e vetmja parti, që kemi bërë lëvizje konkrete për të drejtën e votës e emigrantëve. Pra ne bëm atë që na lejon ligji, atë që është më demokratike, përgatitëm, po themi, një draft për të bërë një peticion, dhe i thirrëm emigrantët në mbështetje të këtij drafti, pra për të bërë një peticion për të drejtën e votës. Sa mendoni ju se ishte interesi për këtë? Sa veta ju përgjigjën firmosës të këtij drafti? Ose të paktën shfaqin interes, ose dikush edhe mund mos arrit firmosi, po si e besoni, sa kanë qenë këta? Nuk mund ta gjej dot, por në mënyrën se si e shtroni pyetjen, duket se kur nuk ka pasur ndonjë interes shumë të madh. Ju themun, kanë qenë rreth 100 firma. Në Pra, total. plus minus. Që do të thotë, kjo vëmendja, kjo dëshira, më shumë na qenë kërka një dëshirë për të hedhur parulla, për të thënë që këtej vjen shpëtimi, andej vjen shpëtimi, por në funda janë vërtet të gatshëm emigrantët të ndërmarrin hapa konkrete, dhe ku duhet dalë me këtë, sepse tashmë nuk është se ka kuptim kjo bisedë, sepse jemi në përfundim të kësaj situate, por nëse emigrantët nuk janë të gatshëm të ndërmarrin hapa konkret për të fituar të drejtën e votës, nëse ata nuk janë të gatshëm t'i futen procedurave për të drejtën e votës, atëherë çfarë kuptimi ka të themi që është hapur e drejta, për më tepër, kur siç e përmenda në fillim, ka shumë pikpyetje mbi këtë lloj hapjeje në thonjza, kundrejt emigrantëve. Pra, unë do ta pranoja, edhe pse kam rezervat e mia që i kam shprehur edhe herë tjetër, nëse ata do bënin një hapje, po themi, totalisht demokratike, që do thotë, ashtu siç e parashikon Kushtetuta, çdo qytetar shqiptar ka të drejtën e votës, atë, nëse është i tillë, ai mjaft të vërtetojë që është qytetar shqiptar, pra me pasaportë, Me në shtetësinë. me nuk e di nëse do ishte online me fytyrën e vet, të gjithë jemi përdorues të mjetëve dhe imobiliarit, çdo aplikacion tani të kërkon dhe fytyrën, pra nuk është e vështirë të identifikohesh. Dhe nëse ne do thoshim që çdo shqiptar ka të drejtë votojë nga aty ku është, siç e bën Amerika, fjala vjen, atë po do kishte një Do të pas kishte të sens dhe drejtë. do të hapej rruga, thoni ju. Edhe pse un prap do isha skeptik, por të paktën do kishte sens. Kur hedhin thjesht atë parullën propagandistike që janë ne e bëm, kjo Nuk ka sens, është. thoni ju. Do shta është thjesht një, le themi, një klauzol që, le themi, do të përdoret politikisht që ne ja u dham të drejtën emigrantëve, tash s'ka më ram dakord të dyja palët.